Jo, përmendët komunën e Kamenicës, por cila është ndoshta ajo komuna që ka më së shumti raste të tilla martesa të hershme? Kemi ndonjë... Jo, kështu diçka zyrtarisht konkrete nuk kemi, por vetëm kështu prej të dhënave në teren, të cilat nuk mund të cilësohen se janë të vërteta ose të pavërteta, veç le të mbesin si hipoteza, por thuhet që komuna Kamenicës pesa ka bërë vojse andej është numri duke u rritur dhe më i lartë.